Le të kthejmë tani vëmendjen tonë tek fjala e Perëndisë. Ne shpesh me të drejtë zemërohemi me politikanët apo jo. Në fakt, ky është një buton që ndonjëherë sa unë mund ta prek, edhe jam i bindur që është një buton që mund të marr flaks gjithë secili prej nesh, apo jo. Jo vetëm në Shqipëri, por në veçantë në Shqipëri. Por ne shpesh me të drejtë zemërohemi me politikanët apo jo. Qeveritarët dhe zyrtarët mendojnë, ne themi vetëm për veten e tyre apo jo. Mendojnë vetëm për familjet e tyre, mendojnë vetëm për fitimin e tyre në çdo lloj mënyre. Apo jo. Jemi dakord në këtë pikë? Jo të gjithë. Jo të gjithë. Ose të paktën kështu themi ne të gjithë. Domethënë nuk e dim, është vështirë ta dallojmë se kush është, kush nuk është. Por ne themi zakonisht që ata nuk e bëjnë punën e tyre, por përpiqen të përfitojnë nga puna e tyre, ose nga privilegji që ata kanë si drejtues. Çfarëdo lloj pozicioni që kanë apo jo. Ne themi zakonisht ata nuk i shërbejnë popullit, por ata duan që të shërbehet, përfitojnë sa më shumë për veten e tyre, për familjet e tyre, më radhë apo jo. Dhe nga pamja e jashtme ata gjithë hiqen në fakt dhe thonë me gojë që ata i shërbejnë popullit dhe janë sistemin e shprehja në Shqip, janë më katolikë se papa, apo jo. Dhe përpiqen për popullin, por në realitet ndryshe thonë dhe ndryshe bëjnë ose ndryshe veprojnë. Ne gjithashtu zemërojmë me të drejtë edhe me ambasadorët tanë, edhe ka shumë barsaleta në lidhje me ambasadorët tanë në përbot, që nuk e bëjnë punën e tyre si ambasador, por ata përdorin detyrën e tyre si ambasador për të përfituar për veten e tyre dhe për familjen e tyre. Dhe të afërmit e tyre. Pra nuk e bëjnë punën si ambasador dhe në pamje të jashtme përsëri ata pohojnë që janë shërbëtorë të popullit, përpiqen për popullin, por në realitet ndryshe thonë dhe ndryshe bëjnë. Apo jo. Ata si ambasador përfaqësojnë interesat e vendit tonë dhe duhet të shërbejnë fakt shtetas e shqiptarë kudo që janë ata ambasador në emër të shtetit shqiptar, në emër të popullit shqiptar. Imagjinoni ambasador që përfaqësojnë Shqipërinë, por që mendojnë, interesohen dhe punojnë vetëm për veten e tyre, për punën e tyre dhe për familjen e tyre. Por, mbase kemi shkuar shumë larg edhe le të kthehemi këtu brenda ne. Sepse ne jemi të gatshëm të ngrejmë gishtin ndaj politikanëve dhe ndaj ambasadorëve. Po ne. Edhe ne jemi shpëtuar nga Perëndia në Krishtin Jezus që të jemi ose të shërbejmë Perëndisë si ambasadorë të Krishtit, apo jo. Ne përfaqësojmë Krishtin te njerëzit tanë, në familjet tona, te të afërmit tanë, te komshit, në shkollë, në punë, në rrugë dhe kudo. Pra ne jemi ambasadorë të Krishtit tek ata. Pyetja është si e përfaqësojmë neve Krishtin tek ata njerëz. Çfarë mendojnë dhe si mendojnë këta njerëz për Krishtin dhe si mendojnë për kishën, si rezultat i faktit që ne jemi ambasadorë të tij. A mburrimi ne që jemi të krishterë dhe kemi privilegjin të jemi ambasadorë të Krishtit? A e dinë të tjerët që ne jemi të krishterë dhe a dallojnë të tjerët nga jeta që ne jetojmë që ne jemi të krishterë? A u flasin njerëzve për Krishtin dhe çfarë ai ka bërë për ne? Pra pyetja është çfarë mund të thonë njerëzit për ne? Njerëzit që ne njohim, a mund të thonë me vërtet që ne jemi shërbëtor, jemi ambasadorë të denjtë të Jezu Krishtit? Që ne e kemi përfaqësuar denjësisht atë tek ata? A do thoshin njerëzit që ne jemi si ambasadorët shqiptarë në përbot? Apo ne përfaqësojmë denjësisht Krishtin, interesat e tij, mbretërinë e tij dhe lavdinë e tij? Pra pyetja, vëllezër, nuk dua që të ju bëjë të ndjeni fajtor, pra nuk është ky qëllimi, thjesht të na shkumt edhe nga realiteti kush jemi ne dhe apo jetojmë neve në përputhje me atë çfarë ne jemi dhe themi që jemi, apo jo. A jemi ne të krishterë vetëm me emër? A jemi ambasador vetëm me emër, sepse në realitet në fakt mund të jemi si ambasadorët dhe qeveritarët tanë që jetojnë dhe punojnë për veten e tyre dhe për interesat e tyre, për familjet e tyre, apo jetojmë me të vërtet për të shërbyer Krishtit si ambasadorë të tij në botë. Perëndia do të na gjykojnë edhe një ditë, edhe pyetja është çfarë përgjigje ne do t'i japim Perëndisë. Një gjë e rëndësishme gjithashtu për ambasadorët është që ata asnjëherë nuk duhet mendojnë dhe veprojnë në kokën e tyre, apo jo.
paktën kështu janë shtrëzuar tjetë realiteti, por ata duhet ushtrojnë detyrën në përputhje me direktivat dhe qëllimet e vendit të tyre të përfaqësuar nga Ministria e Jashtme. Kështu që edhe ne si ambasadorë të Krishtit nuk duhet mendojmë dhe veprojmë me kokën tonë, por duhet veprojmë në përputhje me fjalën e Perëndisë që ne përfaqësojmë, edhe të komunikojmë në botë kush është Krishti. Por njëkohësisht pjesë e punës tonë si ambasadorë, jo vetëm që lëm Perëndin të na tregojnë se si duhet jemi ambasadorë të tij, por gjithashtu ne komunikojmë me Perëndin vetë përmes lutjes, siç u lut edhe bëni pak më sipër që ne kemi hyrje tërësisht të lirë tek Perëndia me anë të Krishtit. Lutja në fakt është pjesë kryesore e jetës së krishterë dhe mjet kryesor që na ka dhënë neve Perëndia për të përmbushur detyrën tonë si ambasadorë dhe shërbëtorë të Krishtit në botë. Pyetja që unë kam për secilin prej jush është kjo. Kur ne lutemi dhe për çfarë lutemi? Pra edhe pyetini vetëm tuaj, një moment, një sekond. Kur luteni ju? Pra nuk e kam fjalën për kohën, nuk e kam fjalën luteni gjesa apo ndrojnë darkë, por çfarë ju shtyn ju që të shkoni në lutje? Dhe për çfarë luteni? Tani, kur ne lutemi dhe për çfarë lutemi tregon se çfarë është e rëndësishme për ne apo jo. Tregon se çfarë ne adhurojmë në të vërtetë. Nëse ne lutemi vetëm për punën, nëse lutemi vetëm për shëndetin ton apo për familjet tona, për gjërat që ne duam, apo kur gjërat që ne duam fort vijnë në rrezik, si shëndeti apo fëmijët tanë apo njerëzit tanë, ne në fakt nuk adhurojmë Perëndin, por adhurojmë pikërisht këto gjëra. Ne nuk i shërbejmë Perëndis, por i shërbejmë vetes tonë. Lutjet që janë të bëra ose të detyruara nga vështirësitë dhe rrethanat nuk janë lutje të vërteta. Madje do kisha guximin të thoja që janë lutje ateiste. Po, janë lutje ateiste dhe pagane. Lutjet që janë sforcuara vetëm nga, nuk po them që është gabim të lutemi kur jemi në situatë vështirë, por nëse lutemi vetëm kur ne na diktojnë rrethanat, ka diçka serioze që nuk shkon me jetën tonë. Kam parë edhe ateistë që kur kanë probleme me shëndetin e tyre, fëmijëve të tyre, apo ata janë në rrezik, apo kanë nevojë për diçka, ata luten dhe kërkojnë lutje, ato ju drejtohen kishave, xhamive dhe tylbeve. Edhe ateistët. Kur janë në vështirësi, drejtohen Perëndis. Si mendoni ju? A ju njeh një person ju që vjen tek ju vetëm kur ka nevojë për ju? Që ju flet juve vetëm kur ka nevojë diçka për juve? Si mendoni? Keni në një marrëdhënie me këtë person? E njihni këtë person? Mbaj mend para ca kohësh, pash një person që kishte probleme me ndezjen e makinës, edhe më tha, ke diçka tha me që ta lidhi me makinën time, tha, dhe makinën time, edhe që ta ndes. Po, i thash. Edhe e ndihmova, dhe sa herë që shifeshin flisnin, por dal nga dal, ai nuk kishte dëshirë më të fliste. Ajo çfarë unë ndihmova, e shtyu atë të kishte një farmësie, por me kalimin e kohës, u zbe fare, e harroi fare, nuk ishte problem për mua, por tani më shef edhe shtrembur, mundësisht. Edhe ju më thoni, a kam unë një lloj marrëdhënie me këtë person? Jo. Ai thjesht më foli dhe mund të më flas përsëri nëse ka nevojë prapë për baterinë e makinës time. Të shkosh të aprishësh ti. Po, unë ja prishun. Por, pyetja që shtrohet është kjo. Por ne, a e njohim Zotin nëse flasim me Zotin vetëm kur kemi nevojë për të? Sigur Zoti është numri i urgjencës, apo numri i 129-s. Kur ishte hera e fundit që u lutët për rritjen tuaj shpirtërore? Kur ishte hera e fundit që u lutët për rritjen shpirtërore të dikujt tjetër? Kur ishte hera e fundit që u lutët për kishën? Kur ishte hera e fundit që ju lutët për pastorët tuaj? Një nga gjërat që ndodh shpesh me antarët e kishës është që ankohen shpesh me drejt apo drejt, nuk po gjykoj, për pastorët. Por peshoni një herë sa herë luteni për pastorët tuaj, për drejtuesit tuaj. Kur jeni lutur herën e fundit për shërbesën e kishës?
Kur ishte ere fundit që u lutët për që ne si kishë të përmbushim misionin e kishës. Kur ishte ere fundit që u lutët për shpëtimin e të tjerëve. Kur ne lutemi edhe për çfarë ne lutemi, tregon se çfarë është e rëndësishme për ne. Nëse është e rëndësishme, ne shkojmë në lutje, nëse nuk është e rëndësishme, ne nuk lutemi. Dhe tregon në fakt në vërtet çfarë adhurojmë neve në të vërtetë. Edhe sot në fakt themi për herë të 6 tek Romakeve kapitulli 15, edhe jemi te vargjet 30 deri në 33. Dhe kemi qenë duke parë planet e apostullit Paul për ungjillin, dhe kemi parë pasionin e tij të madh për ungjillin dhe për Krishtin, dhe shembullin e tij, ose shembullit, më të thoja më mirë, ne duam që përmes shembullit të tij të rritemi dhe të bëhemi ambasadorë besnik të Jezu Krishtit, dhe të bëhemi një kishë ungjilluese dhe misionare. Edhe le ta hapim Biblën tek Romakeve kapitulli 15, vargjet 30 deri në 33. Pra, Romakeve kapitulli 15, vargjet 30 deri në 33. Që le të lexojmë këto vargje dhe pastaj le të lutemi së bashku që Perëndia do të na flasë përmes fjalës së tij. Tonë shikojmë mirë për të bërë një pauzë që Zoti na flasë përmes fjalës së tij. Dhe ju lutem o vëllezër për Zotin tonë Jezu Krisht dhe për dashurinë e Frymës, të luftoni bashkë me mua në lutje te Perëndia për mua, që unë të shpëtoj nga jo besimtarët në Jude, dhe që shërbesa ime që po bëj për Jeruzalemin të jetë e pranueshme për shenjtërët, që të vijmë me gëzim të ju në dashur Perëndia dhe të prehen bashkë me ju. Edhe Perëndia i paqes qoftë me ju të gjithë. Amen. Dhe të lutemi së bashku. Vllai dashur, ne vim pranë teje përpara teje si fëmijët e tu, si njerëzit e tu, si populli që ti ke shpëtuar për të pozatuar në botë kushtija dhe çfarë ke bërë në Krishtin. Vallë për hir të emrit tënd, për hir të emrit birit tënd, për hir të veprës tënde, për hir të lavdisë tënde, për hir të dashurisë që ti ke për emrin tënd, ose na hap neve sytë të mendjet, na hap neve të kuptuarit, të kuptojmë fjalën tënde, të kemi vëmendje të dëgjojmë fjalën tënde dhe të bindemi fjalës tënde sot. Na folo Zot për mesaj, folo Zot që emri jot lartësohet në jetën tona dhe përmes jetës tona. Në emrin e Krishtit ne lutemi. Amen. Mirë, në fakt kemi qenë duke thënë deri tani që ne po shikojmë pra si ne mund të jemi një kishë që përmbush misionin e madh të Krishtit. Dhe kemi qenë duke folur pra si të jemi ambasadorë besnik të tij. Dhe sot do të shikojmë bashkëpjesëmarrje për ungjillin e lutjes, ose unë e kisha titulluar më herët lutja e ungjillit, pak a shumë e njëjta ide, por çfarë kemi parë deri tani kemi thënë që në vargjet 14 deri në 33 gjejmë 4 komponentë kryesor se si ne të jemi ambasadorë besnik të Zotit Jezu Krishti dhe të bëhemi gjithashtu një kishë misionare që do të përmbush misionin e Krishtit në Tiranë, në Shqipëri dhe më tej. Kemi parë pra të përkushtuar për shërbesën e ungjillit, kemi parë ambicin e ungjillit, borxhin e ungjillit dhe sot do shikojmë lutjen e ungjillit. Në fakt kemi parë 4 pushtimet kryesore që kanë bënë me komponentin e parë, nuk po zgjatëm, pastaj kemi parë gjithashtu 3 gjëra themelore, element kryesor në lidhje me mënyrën si mund ta përmbushim shërbesën e ungjillit. Herën e kaluar kemi parë 7 mënyra ose veçori, çadoni 7 fusha në mënyrën se si hiri i Perëndis na transformon neve, edhe ju lutem nuk mund të përdorni dhe buletinin tuaj për të parë ato pika reflektuar mbi këto pika, nuk do të zgjatemi, por sot do të shikojmë vargjet si thash 30 deri në 33, do të shikojmë komponentin e 4 dhe të fundit të një kishe misionare. Dhe mesazhi pak a shumë është ky. Si shprehje e besimit në Zotin Jezu Krishti dhe dashurisë me anë të Frymës së Shenjtë, le të luftojmë së bashku në lutjet e Perëndia në betejën tonë të përbashkët për ungjillin si ambasadorë të Krishtit, për shkak se vetëm Perëndia mund të na bëjë një kishë të bashkuar misionare për lavdin e tij. Pra, themi mesazhin me pak fjalë është kjo. Bashkimi jonë së bashku si kishë, si ambasadorë të tij në lutje, në betejën e lutjes, në lutje për të përmbushur misionin që na ka dhënë neve Jezu Krishti. Pra, që mos ta bëjmë shumë të komplikuar. Por, për ta thënë me pak fjalë, që ne si ambasadorë të Krishtit dhe kishë të arrijmë të tjerët me anë të ungjillit, fjala e Perëndisë na thret neve të luftojmë në lutje së bashku
në një lutje së bashku të vërtet për ungjillin e dalluar nga 6 veçori kryesore. Pra do shikojmë me fjalë tjera 6 veçori kryesore të një lutje të përbashkët për ungjillin e Krishtit. Do shikojmë rëndësinë e lutjes, motivimin e lutjes, vështirësia e lutjes, fokusi i lutjes, qëllimi i lutjes dhe bekimi i lutjes. Do shikojmë vetëm 3 të parat edhe 3 të dyta do shikojmë dash Zoti javën tjetër. Ne ndalemi te pika e parë. Rëndësia e lutjes. Lutja është vetëm zëri i besimit. Në fakt ky është një citim nga një teolog dhe predikues i madh, nga Jonathan Edwards. Pra çfarë është lutja? Lutja është vetëm zëri i besimit. Nëse besojmë, me fjalë tjera, besimi ynë duhet të ketë një zë. Pra duhet të flas. Nëse nuk flasim me Perëndin do thotë se s'ka besim. Dhe apostulli Paul thotë dhe ju bëj thirrje o vëllezër, në lutje te Perëndia për mua. Tani, varje 30 dhe 33 si thash pak më herët, flasim për një lloj bashkëpjesëmarrje tonë së bashku në ungjillin, por si? Pra si luftojmë ne për ungjillin së bashku? Duke u lutur së bashku. Pra fjala e Zotit na fton sot ne të bashkohemi në një zë të vetëm, luftojmë së bashku për ungjillin duke u lutur së bashku në çdo lloj forme dhe që ne kemi në kohën tonë private, në kohën kur mblidhemi së bashku, në kohën e fund shërbesës, pra kudoherë të bashkohemi ne si kishë e Krishtit në një zë të vetëm, në zërin e besimit tonë tek Perëndia, për të përmbushur misionin që ne kemi si kishë. Pra në mënyrë që një kishë dhe një besimtar ta përmbush edhe një herë ta përmbush misionin që i ka dhënë Krishti, duhet jetë një njeri i lutjes. Që pa mundur, nëse nuk jemi ne një kishë e lutjes dhe një rit e lutjes. Dhe në fakt, Charles Spurgeon, një predikues i njohur, ka thënë mjaft bukur. Një kishë që nuk lutet është një kishë e vdekur. Një kishë që nuk lutet është një kishë e vdekur. Dhe një besimtar që nuk lutet është një besimtar i vdekur. Tani, nëse në vargjet 24-29 apostulli Paul na ka folur ne për bashkëpunimin në ungjillin, në dhënje dhe në marrje, tani na flet për bashkëpjesëmarrjen e betejën në shërbesës së ungjillit, pikërisht pra në lutje ndërmjetësuese, pra që përmbushim këtë mision. Që apostulli Paul të arrite Romakët e bekimet e plota në Krishtit apo të Krishtit, varet se çfarë do të ndodh kur Pali të çojë ofertën e kishave në Jeruzalem. Pra, ai po thotë që duhet të luten për të në mënyrë që të sigurohet që vërtet ai do të arrijë në Rom. Tani, edhe një herë thash që lutja është zëri i besimit tonë te Perëndia, sepse ne mbështetemi te Perëndia ynë i plot fuqishëm dhe Perëndia ynë sovran. Apostulli Paul në vargje 20-24 çfarë na ka thënë? Ai na ka thënë që ai ndiqte një strategji, ai kishte një plan. Ai kishte marrë ungjillin që nga Jeruzalemi deri në Iliri, deri në Shqipëri, dhe njëkohësisht kishte plan që të shkonte merrte ofertat, të shkonte në Jeruzalem me ofertat që kishte mbledhur nga kishat jo hebre, për të quar si një ofertë e kishave të tyre në Jeruzalem. Dhe pastaj ai do të, mbasi kishte mbaruar këtë shërbesë ndaj shenjtorëve, ai do të kthehej në Rom, do të shkonte në Rom dhe pastaj më pas në Spanjë. Por vëmë re që gjithmonë apostulli Paul me gjithë këto plan, me gjithë strategji që ai ka, gjithmonë janë shtronte planet e tij me lutje Perëndis, duke kërkuar vullnetin e Perëndis në lutje. Tani folja këtu që gjejmë, bëj thirrje, ju bëj thirrje, është në kohën e tashme që po thotë, vazhdimisht ju bëj thirrje. Lidhza në shqip është dhe, por në fakt është greqisht është por ju bëj thirrje, që në fakt do thotë që ai po ju thot Romakëve, por na thotë edhe neve, që megjithëse ne kemi plane, megjithëse kemi çfarë do lloj strategjish që ne kemi, përsëri ne duhet të nështrohemi Perëndis, të mbështetemi tek Perëndia për të përmbushur planin ton ose për të ndryshuar planin ton. Ai nuk Pali, pra, nuk varet te vetja e tij. Ne nuk duhet varemi te vetja jon, por tek Perëndia. Duhet të nështrohemi Perëndis në lutje për të kërkuar cili është vullneti i tij. Në fakt një misionar tjetër i njohur, Jim Elliot, që vdiq për Krishtin, në moshën 23 vjeç shkroi kështu: kudo që të jeni i tëri. Pra jetoni në çdo situatë duke besuar që është vullneti i Perëndis. Pastaj predikuesi i njohur Spurgeon thotë, i krishteri duhet punoj sikur çdo gjë varet prej tij dhe lutet sikur çdo gjë varet tek Perëndia.
Kjo është mënyra se si ne duhet jetojmë me besimin te Perëndia dhe ne shprehim këtë besim tek Perëndia me lutje. Ne sigurisht planifikojmë, sigurisht që kemi një strategji për jetën, gjithçka, por ne lutemi. Lutja është vetëm zëri i besimit tonë. Në fillim të letrës, në fakt apostulli Paul te Romakeve 1:9 u ka kërkuar, u ka thënë fakt Romakeve që ai po lutet vazhdimisht për ta. Dhe tani ai u kërkon atyre që të luten vazhdimisht për Paulin për këtë shërbesë që ai po bën. Përveç kësaj, ai dhe ata dhe ne gjithë jemi çfarë? Jemi familje e Perëndisë. Ai thotë o vëllezër. Pra nuk u drejtohet njerëzve në rrugë, o njerëz, lutuni për mua. Po i thotë o vëllezër, bashkohuni me mua në lutje te Perëndia. Pra përmes lutjeve të tyre për Paulin, ata luajnë një pjesë të rëndësishme, marrin pjesë në betejën e apostullit Paul për shërbesën e ungjillit. Prandaj Pauli i bën thirrje kishës në Rom të bashkohen me atë në lutje. Sa herë që ne i kërkojmë njëri tjetrit të lutemi për njëri tjetrin, po ftojmë njëri tjetrin të marrin pjesë në atë çfarë ne po kalojmë, në përmbushin e asaj çfarë ne kalojmë dhe bashkohemi në një Zot të vetëm, me një Zot të vetëm të besimit tek Perëndia. Me lutje ne shprehim besimin tonë të plotë te Perëndia, dhe ne kërkojmë vullnetin e Tij, lartësimin e emrit të Tij. Në fakt Zoti Jezu Krishti tek Gjoni 15 na kujton që ai është ardhia dhe ne jemi shërmendët, apo jo? Ai përmes nesh, ai na ka thënë, ai përmes nesh prodhon frut që të lavdërojë Perëndin Atin ton qiellor. Por shikoni se çfarë thotë vargjet 5 deri në 7. Unë jam ardhia, ju jeni shërmendët. Kush qëndron në mua dhe unë në të, jep shumë frut, sepse pa mua nuk mund të bëni asgjë. Nëse qëndroni në mua dhe fjalët e mia qëndrojnë në ju, kërkoni çfarë të doni dhe do t'ju bëhet. Pra Jezusi thotë qartë, pa mua nuk mund të bëni asgjë. Nëse ne qëndrojmë, thotë Jezusi, në fjalën e Tij dhe ai qëndron në ne përmes pra qëndrojmë në Jezusin përmes lutjes dhe ai qëndron në ne përmes fjalës së Tij, ne do të japim shumë frut thotë për Perëndin, për lavdinë e Perëndisë. Pra, ajo vëllezër më çfarë po them është që lutja është një pjesë e rëndësishme jo vetëm e jetës së apostullit Paul, por e çdo besimtari të vërtetë, çdo krishteri të vërtetë, sepse ai dhe çdo krishter i vërtetë e var veten e tij, pra mbështetet tek Perëndia, besimi gjithmonë mbështetet tek Perëndia dhe jo te vetja jon. Por jo vetëm apostulli Paul u lut dhe kërkoi lutje, por imagjinoni edhe vetë Zoti Jezu Krishti. Lutja ishte karakteristikë e vetë Zotit tonë Jezu Krishti. Nëse do të kishte ndonjë person që nuk do të kishte mbase nevojë për lutje, do të kishte qenë Jezu Krishti, sepse Jezu Krishti është Perëndia i mëshiruar. Megjithatë, ai u lut. Ai është biri i Perëndisë dhe ai lutet Atit. Ai shkoi tek Ati me dobësinë e tij njerëzore dhe kërkoi bashkësinë e Perëndisë, kërkoi si thua bekimin e Atit të tij. Por madje do thoya që edhe në kohën e tij më të vështirë, në atë orën e tij më të vështirë, kur ai u lut o Atë, nëse zulleti yt hiqe këtë nga unë, këtë kuk nga unë, megjithatë mbani mend që në atë orën e vështirë, ai thirrri dishepujt e tij dhe u tha dishepujve të tij. Ejani thotë dhe lutuni me mua. Pra imagjinoni pak, njeriu Jezu Krishti, Perëndia në mish, fton dishepujt e tij të luten krah atij në momentin e tij më të vështirë. Ai ka dëshirë të dëgjojë lutjen e Gjonit, ka dëshirë të dëgjojë lutjen e Pjetrit, ka dëshirë të Jakobit. Lutuni thotë bashkë me mua, mish është i dobët thotë. Afro, domethënë ka dëshirë të dëgjojë lutjen e tyre. Ka dëshirë të dëgjojë zemrën e tyre të derdhet në lutje përpara Perëndisë, të bashkohet së bashku në një zë tek Perëndia. Vëllezër, të motra, lutja është pjesa më vitale, është pjesa vitale e jetës së krishterë dhe përmbushjes së shërbesës së ungjillit. Nëse Jezu Krishti për të përmbushur misionin e tij për shpëtimin ton, u lut, aq më tepër ne duhet lutemi të varemi nga ai. Lutja është zëri i vetëm i besimit ton tek Perëndia. Perëndia po na thret vëllezër motra me besim tek ai të lutemi në mënyrë të vazhdueshme për përmbushjen e misionit që ai na ka dhënë neve. Ne planifikojmë, ne punojmë sikur gjithçka varet nga ne. Dhe lutem sikur gjithçka varet nga Perëndia. Të kesh besim tek Perëndia dhe të lutesh nuk do thotë që të mos bësh asgjë. Dhe pra shumë njerëz mendojnë që kur thuash që un kam besim tek Perëndia apo un kërkoj Perëndin, disa mendojnë që, okay, Perëndia dhe pret sikur do të vijë diçka nga lart. Kjo është keq kuptimi më i madh i besimit dhe i lutjes. Edhe një herë,
Gjithçka varet nga dora e Perëndisë. Ai është sovran. Besimi ynë është tek Perëndia sovran që ka përcaktuar gjithçka, që ka bërë gjithçka. Dhe ne me besim shkojmë në botë që ai është me ne dhe ne ecim në botë me këtë besim. Pra një person që nuk lutet asnjëherë, nuk e di nëse është i krishterë, vëllezër motra. Por lutja nuk na bën neve të krishterë. Perëndia na bën neve të krishterë, por të krishterët luten, sepse janë të krishterë. Dikush ka thënë kështu, nuk e mbaj mend tamam kush e ka thënë këtë thënie, por unë e kam përfrazuar, nuk e mbaj mend nga leximet që unë kam bërë. Ai thotë kështu: ashtu si një fëmijë sapo lind merr frymë, sepse prania e ajrit vën në veprim mushkrit e tij, po ashtu edhe një person kur lind për së dyti, kur ai bëhet i krishterë, ai fillon të lutet sepse mushkrit e tij vjen në lëvizje nga prania e Perëndisë në jetën e tij. Pra është gjëja më normale që një krishterë të lutet, që ka rilindur. Lutja është vetëm zëri i besimit tonë tek Perëndia. Vëllezër motra, nëse ne kemi rënë në gjumë, Zoti na zgjoft neve në zërin e tij, në zërin e hirit të tij, që të jemi vigjilent në lutje, pra që të shkruajmë në lutje. Pra, kemi parë rëndësinë e lutjes, le të shikojmë motivin e lutjes, e vargun 30. Motivi i lutjes, besimi te Zoti Jezus dhe dashuria e Frymës ose nga dashuria e Frymës së Shenjtë. Dhe shikoni çfarë thotë: ju bëj thirrje vëllezër për Zotin tonë Jezu Krishti dhe për dashurinë e Frymës në lutje te Perëndia për mua. Ai thret ata të lutën në emër të, pra i thret ata të lutën, pra i thret ata në emër të Zotit Jezu Krisht, por thotë gjithashtu dhe për dashurinë e Frymës. Tani çfarë është dashuria e Frymës? Pra nga njëra me thret nën emrin e Krishtit, pra të lutën për shkak të Krishtit, për shkak të autoritetit që ai ka kërkon atyre, por njëkohësisht edhe nga dashuria e Frymës. Çfarë është dashuria e Frymës? Te Romakeve 5:5 kemi parë që apostulli Paul ka thënë, por shpresa nuk turpëron, sepse dashuria e Perëndisë është derdhur në zemrat tona me anë të Frymës së Shenjtë që na është dhënë. Pra, dëgjoni pak më vonë vëllezër. Të çdo besimtar i vërtet, kush banon? Banon Fryma e Shenjtë. Por nëse banon Fryma e Shenjtë, do thotë që Fryma e Shenjtë ka derdhur tek çdo besimtar dashurinë e Atit në zemrat e tij në mënyrë që të dojë Perëndin dhe të dojë të tjerët. Dhe ne kemi parë tashmë këtë te Romakeve kapitulli 12, 9, 21, 13, 1 deri në 7 dhe 13, 8, pra dashurinë e tërësi për Perëndin, për njëri tjetrin, për njerëzit e bashkëputuar. Pra çfarë na motivon neve në lutje? Është vetë Zoti Jezu Krishti, hiri i tij që na forcon dhe dashuria e tij që ai na ka dhënë, dashuria e Atit që është derdhur në zemrat tona për njëri tjetrin dhe dashurim madje edhe për njerëzit e humbur siç ai i don të humburit. Te e para Gjonit kapitulli 4, vargjet 7 deri në 8, apostulli Gjon thotë kështu: shumë të dashur, le ta duam njëri tjetrin, sepse dashuria është nga Perëndia dhe kushdo që do, ka lindur nga Perëndia dhe e njeh Perëndin. Pra vëllezër, si e dim që ne jemi të krishterë? A kemi dashurinë për njëri tjetrin? Praktikisht, jo dashurinë me fjalë, por dashurinë me vepra. Ai thotë që nuk ka dashurinë, nuk e ka njohur Perëndin sepse Perëndia është dashuri. Pastaj në vargun 19 thotë, ne e duam atë, e duam pra Perëndin sepse ai na desh i pari. Dhe pastaj në vargun 21 thotë, dhe ky është urdhërimi që kemi marrë nga ai që do Perëndin, le të dojë edhe vëllain e vet. Pra, lutem, vëllezër mot, përpiqeni të kuptoni argumentin këtu. Të krishterët që kanë lindur nga Perëndia pse duan sepse ata kanë marrë frymën e shenjtë dhe fryma e shenjtë ka derdhur dashurinë e Atit në zemrat e tyre në mënyrë që të duan Perëndin dhe të duan njëri tjetrin dhe të duan njerëzit e tjerë. Lutja është një mënyrë kryesore se si ne e shprehim ose derdhim dashurinë e Perëndisë ndaj njëri tjetrit. Dhe e shprehim këtë dashurinë ndaj njëri tjetrit. Pra, kur ne kërkojmë të lutemi, po themi të duam njëri tjetrin. Çfarë vën lëvizje lutjen tonë? Hiri i Zotit tonë Jezu Krishti, dashuria e Frymës së Shenjtë që është derdhur në zemrat tona. Një autor predikues i njohur thotë kështu: lutja është zemra e mbërthyer në mahnitje plot dashuri. Lutja është zemra e mbërthyer në mahnitje plot dashuri. Timothy Keller. Lutja pra është mënyra se si ne shprehim besimin tek Zoti ynë Jezu Krisht dhe shprehim dhe ose japim atë dashuri që Perëndia ka derdhur në zemrat tona me anë të Frymës së Shenjtë. Apostulli Paul pra i thret ata, na thret edhe neve, në emër të Zotit tonë Jezu Krisht dhe nga dashuria që kemi ne të Atit nga Fryma e Shenjtë, të lutemi për njëri tjetrin.
Pra çfarë motivon lutjet tuaja vëllezër dhe motra? A motivon lutjet tona vetëm rastësia, rrethanat, gjërat e vështira? Pra nëse ne besojmë në Krishtin përmes forcës së Tij, ne mund të lutemi dhe fryma e shenjtë që banon në ne na mundson neve që me hirin e Perëndisë të duam të tjerët duke u lutur për njëri tjetrin. Hiri i Krishtit, dashuria e frymës së shenjtë janë ato që na motivojnë neve të lutemi për njëri tjetrin. Hiri i Zotit Jezu Krishti pra duhet na motivojë që ai ka treguar ndaj nesh dhe që ky hir të derdhet tek të tjerët. Lutja është një mundësi vëllezër motra që ne kemi që të shprehim besimin tonë tek Perëndia, të shprehim dashurinë për njëri tjetrin, të shprehim që Perëndia është në kontroll të gjithçkaje, që ne me hirin e Tij duam atë që do Perëndia, duam të përbushet misionin e Tij, duam që shpëtohen njerëzit, duam që njerëzit të lavdërojnë Jezu Krishtin. Pra, Zoti kur na thret vëllezër, domosdoshmë ta riorientojmë lutjen tonë nga vetja dhe për veten tonë, ta riorientojmë atë në lutje që së bashku të bashkohemi në një lutje të përbashkët për të lutur për misionin që ai na ka dhënë neve si individ dhe si kishë. Për njëri tjetrin dhe nga dashuria për njëri tjetrin. Dhe së treti, pra kemi parë rëndësinë e lutjes, motivi i lutjes dhe së fundi do të shikojmë për sot vështirësia e lutjes. Dhe motra, lutja është e vështirë. Lutja është betejë shpirtërore, është një nga fushat që unë kam nevojë shumë të rritem. Dhe apostulli Paul thotë të luftoni bashkë me mua në lutje te Perëndia për mua. Apostulli Paul po na fton edhe një herë, ne edhe të krishterët në Rom, që përmes lutjeve të tyre dhe tonë të marrim pjesë së bashku, të kujtojmë së bashku që ne kemi një shërbes, ne jemi ambasadorë të Krishtit, ne jemi kisha e Krishtit dhe jemi këtu në botë për përmbushur misionin e Tij. Lutja është pjesë vitale e përmbushjes së misionit që ne na kemi marrë nga Krishti. Kjo na kujton edhe neve, çfarë? Që me anë të hirit tonë Jezu Krisht dhe nga dashuria e frymës së shenjtë të bashkohemi edhe ne si besimtarë, si kishë, me një Zot vetëm, me një besim të vetëm tek Perëndia që ai na përdor neve për lavdinë e Tij. Këtu në Tiranë edhe më tej. Pra, vëllezër e motra, më lejoni të kujtoj këto që ne jemi në betejë shpirtërore dhe armët tona kush janë? Armët tona janë fjalë e Perëndisë që ne duhet ta njohim sa më mirë, të pajisemi sa më mirë me fjalën e Perëndisë, me ungjillin e Krishtit dhe me lutjen. Pra dy janë armët tonë kryesore. Dhe në fakt nuk kemi kohë, por herën tjetër do ta lexojmë edhe do të fokusohemi te Efesianëve 6, 10 dhe 20 flitet më shumë se si ne jemi në betejë shpirtërore dhe se si armët tonë janë fjala e Perëndisë dhe lutja. Pra vëllezër motra, lutja është betejë shpirtërore. Lutja është një detyrë dhe një disiplinë. Një autor i njohur, që citova pak më sipër, përsëri shkruan: lutja duhet të bëhet rregullisht, duke ngulmuar me vendosmëri, me përpjekjen që të lutemi të paktën një herë në ditë, pavarësisht nëse ndjejmë ose jo. Tani vëllezër motra, më lejoni t'ju kujtoj diçka. Të mos varemi kurrë nga ndjenjat tona. Kur vjen puna për gjëra shpirtërore, ne asnjëherë nuk e ndjejmë që duhet bëjmë diçka. Asnjëherë nuk e ndjejmë që duhet lutemi. Asnjëherë nuk e ndjejmë që ne duhet vinë kish. Asnjëherë nuk e ndjejmë që ne duhet lexojmë fjalën e Perëndisë. Asnjëherë. Pra nëse do prisni që ju do të ndjeni një ditë të vini në kish, të luteni apo lexoni fjalën e Perëndisë, nuk ka për ndodhur. Mishi është kundra frymës. Mishi nuk ndon gjërat e Perëndisë. Pra mos prisni të ndjenjat. Edhe Keller citon një autor tjetër, ai thotë kështu: mëkati më i keq, vëllezër motra, dëgjoni pak, kush është mëkati më i keq? Mëkati më i keq është të mos lutemi. Mëkati i dukshëm ose i papërputhshmërisë të madhe që shpesh na habisin thotë të krishterët vijnë nga kjo ose rrjedhin prej kësaj. Sepse ato nuk duan të luten. Pra mos lutja është mëkati, mas çdo mëkati. Lutja, vëllezër motra, është betejë. Kjo do thotë që qëndrojmë në lutje pavarësisht nga uljet dhe ngritjet e ndjenjave tona. Pra mos u var asnjëherë nga uljet dhe ngritjet e ndjenjave tona. Ndërsa përsëri një autor citon një autor tjetër, pra Keller citon një libër që unë po lexoj. Ai thotë kështu: mos thuaj nuk lutem dot. Mos thuaj që unë nuk e kam frymën e lutjes. Lutu derisa të jesh në frymën e lutjes.
Keller citon përsëri mbi librin e tij mbi lutjen, edhe ai thotë imagjinoni një situatë domethënëse mbi lutjen. Ai thotë së pari me të drejtë ne duhet të lutemi dhe nëse nuk duhet lutemi edhe se nuk nxjerrim asgjë nga lutja. Sepse lutja nuk është thjesht të nxjerrësh diçka, të përfitosh diçka. Por çfarë është lutja? Është bisedë me Perëndin. Sa prej nesh duan të flasin me Perëndin. Pra, lutja nuk është thjesht për të marrë diçka prej Perëndisë. Imagjinoni që një fëmijë vjen tek ju vetëm për të marrë diçka. Bisedon me ju vetëm për të marrë diçka. Pra ne nuk duhet të shkojmë në lutje te Perëndia vetëm për të marrë ose kemi nevojë për diçka ose nuk shkojmë fare. Imagjinoni pra fëmijën që vjen tek ju vetëm për këtë arsye. Keller thotë kështu. Imagjinoni thotë ju banoni të njëjtën dhomë me dikë që në të vërtetë nuk flet fare me ju. Gjithçka që ai bën, gjithçka që ai thotë, ta lën me mesazhe, ta shkruan një mesazh. Këtë desha të them sot, këtë bëj sot, këtë nuk e bër sot. Edhe kur i thua pse nuk flet me mua, ajo thot ose ai thot, nuk ka rëndësi, por nuk përfitoj ndonjë gjë nga biseda me ty. Humbje kohë, flasësh me ty. S'ka ndonjë përfitim. Me duket e mërzitshme dhe mendjen e kam thot gjithandej, kështu që as që përpiqem fare të flas me ty. Humbje kohë. Edhe çfarë do të thoni? Pavarësisht se sa të kota mund të jenë bisedat ose është ofenduese, pavarësisht se sa të kota se nisa fjalën ngjeli. Pavarësisht se sa ne mund të mendojmë që nuk nxjerrim asgjë, mund duket biseda kot përsëri ne duhet të flasim. Nuk është arsye të mos flasim. Ajo duhet flas të paktën, si themi në sa për sy e faqe. Me atë që banon me dikën dhomë. Gjergji tregon një histori të bukur të një shoferi që mori një xha rrugës në kamion, që t'i jepte muhabet rrugës për të shtyrkohen. Shoferi ishte mërzitur, tha, po e marr të xhaxhin, por ai nuk e foli asnjë fjalë rrugës dhe kur erdhi koha për zbritur, xhaxhai i tha: "Do paratha apo do grusht?" Shoferi i ofenduar që nuk kishte folur asnjë fjalë tha me vete: "Ky nuk më tha asnjë fjalë rrugës dhe tani më pyet, do para apo grusht?" Ta shoh njëherë çfarë është ky grushti, dhe xhaxhai e përshëndeti me grushtin dhe tha: "Hajt tunja tjetër." Keller përfundon dhe thotë kështu: sigurisht fjala ofendim është tepër fjalë e vogël për të përshkruar që ne nuk flasim me Krijuesin, mbajtësin dhe shpëtimtarin tonë, ndaj të cilit i detyrohemi çdo frymëmarrje që marrim. Si mund mos flasim me Krijuesin tonë, me atë që na mban gjallë neve, që çdo frymë që ne marrim prej tij, si mund mos flasim me shpëtimtarin tonë që ka ardhur në botë për ta shpëtuar, ka dhënë jetën e tij për ne? Si mund të flasim me të vetëm për atë që duam dhe çka që kërkojmë prej tij? Ai është Perëndia e aty ynë qiellor. Si mund të mos flasim me të? Keller jep përsëri një ilustrim mjaft të veçantë, tregon për një person që thotë që në një galeri artesh, ai shikon persona që sodisin piktura me orë të tëra, madje me javë të tëra dhe me vite të tëra, dhe gjithmonë zbulojnë diçka interesante tek këto piktura. Piktura të njohura, sigurisht jo pikturat e mia. Por dhe ai thotë, sa më shumë, thot, ne duhet i kushtojmë ose të japim rëndësi lutjes. Këto piktura, thot, nuk janë asgjë, thot, me Perëndinë e mrekullueshëm të madh. Edhe se si shpirti, thot, duhet të gjallërohet, thot, të vihet në lëvizje, të mësojë të lutet, të drejtohet te Perëndia duke parë Perëndinë, duke parë lavdinë e tij. Pra ne duhet të fokusohemi tek Perëndia dhe lavdia e tij. Kush është ai dhe çfarë ka bërë? Të hapim fjalën e Perëndisë dhe aty që sot disim lavdinë e Perëndisë të zbuluar në Jezu Krishtin, dhe derisa fjala e tij, ajo bukurie rrallë dhe e mrekullueshme, të nxjisë shpirtrat tanë në komunikim me Perëndinë e mrekullueshëm. Vëllezër e motra, përsëri një dator thotë kështu: lutja është gjithmonë punë e vështirë dhe shpesh një agoni. Nganjëherë ne duhet luftojmë madje edhe që të lutemi. Duhet luftojmë edhe që të lutemi, mos kemi dëshirë për të lutur, duhet luftojmë edhe për këtë. Ne shpesh luftojmë në lutje, nganjëherë vetëm për të përqendruar tek lutja. Ndërkohë që Perëndia ai jep edhe kohë të qeta, edhe kohë të paqta. Asnjë krishter nuk shpëton dot nga nevoja për të luftuar dhe këngulur në lutje. Pra është gjithmonë një betejë për të lutur. Gjithmonë kërkon këngulje, gjithmonë kërkon luftë. Edhe John Calvini shkruan
lutja është mënyra kryesore që ne marrim çdo gjë që është për ne në Jezu Krishtin. Vëllezër dhe motra, lutja është mënyra se si marrim çdo gjë që është e jona nga Jezu Krishti. Gjithçka e marrim vetëm përmes lutjes. Edhe ai citon fjalë për fjalë. Ai thot fjalë për fjalë. Mbetet për ne të kërkojmë në të dhe në lutje të kërkojmë atij çfarë ne kemi mësuar të jemi në të. Edhe Keller përfundon dhe thot, megjithëse lutja shpesh të shtëron, pra të shtëron forcat, energjitë, madje është një agoni. Ajo është na tha gjatë burimi më i madh i fuqisë së mundshme. Pra vëllezër motra, Pali ju shkruan dhe kërkon të krishterëve të identifikohen me betejën e tij, të identifikohen me çfarë po ndodh me të, me luftën e tij shpirtërore, me luftën e tij për ungjillin, me luftën për të shpëtuar njerëzit, me anë të hirit të Perëndisë. Siç thot përsëri Calvini. Jo Calvini, por John Calvini. Pali thot, tregon se si të perëndishmit të lutën për vëllezërit e tyre, që ata duhet të bënë një me të, sikur ata të jenë një në të vështirësi. Pra dëgjojmë mundi. John Calvini thot, kur ne lutemi, marrim pjesë dhe lutemi për dikë, ne bëhemi një me atë person, marrim pjesë në vështirësitë e tyre, në problemet e tyre dhe bëhemi një zot tek Perëndia në lutje për ata. Motra dhe vëllezër, motra jonë e dashur në Gelejta apo lufton me kancerin. Ne duhet lutemi të bëhemi një me të, luftojmë me të tek Perëndia. Sepse në Krishtin ne ndjejmë dhimbjen e saj. Në Krishtin ne luftojmë luftën e saj. Vëllezër motra, nëse ne I përkasim këtij trupi, nëse më dhem dora, e ndjen gjithë trupi. Nëse dhem lufton motra jonë, ne do ta ndjejmë atë. Apo njësoj për motrën tonë Fatimen që lufton për bashkëshortin e saj. Ne marrim pjesë në betejën e saj duke bashkuar me të në lutje për shërimin e tij dhe në lutje për shpëtimin e tij, shpirtit e tij. Po ashtu lutemi për mamën e Bredit, bëhemi një në luftën me betejën e saj. Bati për vetë Bredin, për vajzën e tij. Në lutjen e shprehim zërin e besimit tonë tek Perëndia, që ai është Perëndia sovran dhe nuk ka vend tjetër ku ne mund të shkojmë, nuk ka shpresë tjetër. Edhe sikur të mos marrim asnjë përgjigje vëllezër e motra. Nuk ka vend tjetër ku ne shkojmë. Apostulli Pjetri, por Pjetri I tha Jezusit ta ku të shkojmë. Ti ke fjalët e jetës. Ku të shkojmë ne? S'ka vend tjetër. Perëndia është I vetmi burim, është I vetmi Perëndi sovran. Ai ka në dorë gjithçka. Ne s'mund të shkojmë as punë tjetër përveç se tek Perëndia. Ai është Perëndi, të s'ka asnjë tjetër përveç atij. Ai kontrollon gjithçka. Ai vepron gjithçka. Vëllezër motra, ju mund të jeni në vështirësi. Ju mund të jeni në vështirësi. Le të bashkohemi me ju në lutje. Të bërë një me ju. Por me lejonin t'ju kujtoj diçka. Ju nuk mund ta keni idenë fare se çfarë duhet bërë Perëndia përmes vështirësive të ju. Edhe se të kanë kaluar 10 vjet, 20 vjet, është e vështirë të kuptoni se çfarë duhet bërë Perëndia sepse ju nuk jeni Perëndi. Mos e mbani vetëm për Perëndi. Nuk jeni Perëndi. Perëndia është duke bashkëvepruar të gjitha gjërat për mirë, për ato gjithë ato që e duan atë dhe e kanë thirrur nga ai. Vëllezër motra, si kemi menduar në lutjen? A kemi menduar lutjen si në numër urgjence, që në 29-ta, apo nuk e di sa ka numra ambulancës, po nuk e di. Sigur ne lutemi vetëm kur kemi nevojë. A kemi menduar lutjen se duhet lutem vetëm kur ndjehemi? A kuptojmë që lutja vëllezër motra është betejë shpirtërore? Lutja është luftë me veten. Luftë për të nështruar ose për të nështruar veten tonë Perëndis, fjalës së tij. Dhe të kërkojmë vazhdimisht vullnetin e tij për jetën tonë, siç do ta shikojmë herën tjetër. Le të marrim kohë sot dhe gjatë javës të meditojmë mbi lutjen shembullore të Zotit tonë Jezu Krishti apo lutjen model që gjejmë tek Mateu 6:9-15. Aty Jezusi na mëson neve si të lutemi. Dishemi të t'i kërkojmë Jezusit se si të lutesh, që aq më tepër duhet të kërkojmë ne se si të lutemi, sepse ne nuk dimë të lutemi. Ne zakonisht lutemi vetëm për ato gjëra që na duken të rëndësishme. Pastaj vëllezër motra, lejon t'ju them këtë. Le të përfshihemi më mirë në lutje ndaj njëri tjetrit. Po si? Le të jemi më të hapur vëllezër motra. Ju jeni duke kaluar një vështirësi shpirtërore, financiare, probleme. Le të jemi të hapur me njëri tjetrin. Le të luftojmë së bashku. Në lutje edhe në çdo mënyrë tjetër, si një trup. Vëllezër motra, çfarë betejësh keni në rritjen tuaj shpirtërore? Çfarë betejësh keni në detyrën tuaj si ambasadorë I Krishtit?
Le të ndajmë me njëri tjetrin, le të lutemi njëri tjetrin, le të bashkohemi në një lutje të vetme, në një zë vetëm besimit të Krishtit që ai mund të ndryshojë gjërat për lavdinë e tij. Dhe të motra çfarë betejesh kemi ne si kishë. Ne si kishë kam frikë që nuk e marrim seriozisht rritjen tonë shpirtërore, nuk e marrim aq seriozisht mëkatin, nuk e marrim aq seriozisht përfshirjen në jetën e njëri tjetrit, kam frikë se nuk e marrim seriozisht përfshirjen në shërbeset e gjithë besimtarëve, shërben një pjesë por disa tjetër nuk shërben. Pra kjo është sfida që ne kemi si drejtues. Ne nuk po ndajmë ungjillin sa duhet, ne nuk po lutemi sa duhet, ne nuk po jetojmë si duhet në shtëpi, në shkollë, në punë, në marrëdhënie me njerëzit. Ne jemi shumë të fokusuar te vetja, më shumë ngjasojmë me botën se sa me Krishtin. Jemi të fokusuar te gjëra materiale, jemi të fokusuar te materializmi. Ne nuk jetojmë për të shërbyer, por që të na shërbejnë. Dhe motra, këto janë sfidat që ne kemi si kishë. Le të lutemi së bashku. Le të bashkohemi në një zë lutje së bashku. Me hirin e Zotit Jezu Krishti, përmes ungjillit, le të këmbulim në lutje, le të lutemi Zotit tonë Jezu Krishti, rregullisht, me këmbulje, me vendosmëri, me përpjekjen më të madhe që të lutemi një herë të paktën në ditë. Pavarësisht nëse ndjejmë apo jo, le ta kushtojmë këtë kohë, pra le të gjejmë një kohë që është koha më e rëndësishme që ne flasim me Perëndin. Ne mund ta bëjmë këtë me anë të Krishtit që na forcon. Le të kujtojmë fjalët Zotit tonë Jezu Krishti, Mateu 7:7, lypni dhe do t'ju jepet, kërkoni dhe do t'ju gjeni, trokisni dhe do t'ju çelet. Pra le të mos lutemi, nuk besoj se e bëjmë ndonjëherë, kur shkoni ju diku dhe keni një gjë të rëndësishme, nuk besoj se i bini një herë zilës dhe thoni, se hapi derën po ik me vrap. Jo, bie zilës, javën e kaluar, isha në zyrë, edhe unë kam zyrën tek kisha udhë e shpresës. Edhe unë isha në takim në Skype, edhe nuk ishte njëri tjetër, por unë zakonisht nuk e hap sepse nuk prisa në një nuk shën si ka. Personi i binte aq fort derës, bam, rritë 5 minuta i binte, bam. Dhe më sam që domethënë kishte bërë gati sa të ngrihesha edhe i hapsha derën. Por nuk e bëra, nuk e hapa derën. Pra, duhet lutemi siç i bie kaq fort ky derës. Si thot Jezusi tek Luka 18 që ajo gruaja që e bezdisi gjykatësin, apo ai personi që kërkonte bukë që i ra dhe bezdisi. Aq më tepër thot Jezusi Perëndia ynë, që është i mrekullueshëm. Qofse një gjykatës i korruptuar apo një bukpjekës do ta hap, aq më tepër Perëndia që është Perëndia aty në qiellor, nuk do ta hap derën për neve. Dhe në çfarë do mënyre që Zoti na ka folur neve sot përmes fjalës së Tij, le të bindemi fjalës së Tij. Le ta dëgjojmë fjalën e Tij. Mbase sot ju jeni këtu dhe mbase ju akoma nuk jeni në rregull me Zotin. Mbase ju mendoni akoma dhe besoni te vetja juaj. Mbase ju besoni që Perëndia ju pranon që ju jeni njëri i mirë, sepse ju bindeni, edhe do të shpëtojë një ditë sepse ju keni qenë kaq njëri i mirë. Fjala e Zotit ju thret në fakt të kuptoni këto 5 të vërteta do të ndalen për të kujtuar të gjithëve ungjillin. Ju jeni përgjegjës përpara Zotit, sepse ai është krijuesi yt i shenjtë dhe Zoti yt, dhe ai është i denjë për adhurimin dhe bindjen tënde. Ju jeni së pari përgjegjës përpara Perëndisë. Së dyti, të gjithë njerëzit kanë rebeluar ndaj Zotit. Dhe ata në mënyrë të vazhdueshme mëkatojnë ndaj Zotit dhe prandaj janë në zemërimin e Tij. Dhe ju keni rebeluar ndaj Zotit dhe ju vazhdimisht mëkatoni dhe jeni në zemërimin e Tij. Pavarësisht se ju mendoni që jeni mirë apo i drejtë. Së treti, Perëndia ka bërë Krishtin shlyerje për mëkatet tona. Perëndia ka gjetur një mënyrë për mëkatarët fajtorë që të falen mëkatet dhe të shpëtojnë zemërimin e Perëndisë dhe të bëhen të drejtë para Perëndisë dhe të njohin shpëtimin, përjetojnë shpëtimin e Tij. Jezusi është rruga e vetme e Perëndisë e shpëtimit. Rruga e shpëtimit nuk është duke u përpjekur të jesh njëri i mirë për të bërë përshtypje Perëndisë dhe ai pranoi. Rruga e vetme është përmes besimit në Krishtin dhe çfarë ka bërë Krishti. Mënyra e shpëtimit është pra vetëm përmes pendimit nga mëkati dhe besimit në Jezusin. Dhe më lejoni të kujtoj çfarë është prandaj ju ftoj sot para se të tregoj çfarë është pendimi. Prandaj ju ftoj sot që të pendoheni nga mëkati juaj, dhe mëkati juaj është që ju mendoni që jeni njëri i mirë. Mëkati juaj është që ju besoni te drejtësia juaj, ju besoni tek mirësia juaj, por Jezu Krishti tha nuk ka asnjë të mirë përveç Perëndisë. Askush tjetër.
Dhe Perëndia ju fton sot pendoheni nga mëkati, nga vetëdrejtësia juaj, nga mirësia juaj, dhe të besoni me gjithë zemrën në Krishtin, duke penduar nga mëkati. Por çfarë do thotë të pendohesh nga mëkati? Këtu kemi një citim nga Martin Lloyd-Jones që na ndihmon edhe çfarë është pendimi i vërtet. Pendimi është që ju e kuptoni që jeni mëkatar fajtor i lig në praninë e Perëndisë. Që ju meritoni zemërimin dhe dënimin e Perëndisë. Që ju jeni në rrezik të shkoni në ferr nëse nuk pendoheni. Do thotë që ju filloni të kuptoni që mëkati është në ju, që ju dëshironi fort ta hiqni, dhe që ju ja ktheni shpinën në mëkatin në çdo lloj trajte dhe në çdo formë të tij. Ju braktisni botën dhe çfarëdo që t'ju kushtoj. Botën me mendjen dhe pamjen dhe praktikën e saj, dhe ju e mohoni veten dhe merrni kryqin dhe e ndiqni Krishtin. Më të afërtit dhe më të dashurit dhe gjithë bota mund t'ju quajnë të marr, ose t'ju thonë fetar radikal, apo i çmendur, mbase do të vuani financiarisht, por nuk përbën ndonjë ndryshim për ju. Ky është pendimi. Prandaj ju ftoj, nëse ju besoni te mirësia juaj, te drejtësia juaj, që ju jeni njëri i mirë, i drejtë, dhe prandaj Perëndia ju pranon, ju ftoj të pendoheni dhe të ktheheni në besimin te Jezu Krishti. Le të lutemi së bashku. Madh dashur, ne falenderojmë ty për ditën e sotme, për këtë mundësi që patëm të dëgjojmë fjalën tënde. Lutem Madh dashur që ti në hirin të na zgjosh neve o Zot, edhe lutem o Zot që ne do të ecim vazhdimisht në besim tek ti, te fjala jote, edhe të mbështetemi gjithmonë tek ti. Lutem o Zot që ti do të gjallërosh marrëdhënien tonë me ty, bashkësinë tonë me ty, dhe me njëri tjetrin që ne do luftojmë së bashku në lutje për të përmbushur misionin e madh që ne ke dhënë si ambasadorë të tu, si njerëzit e tu, si kishë jote në botë. Kërkojmë që ti bësh të gjitha këto gjëra për hir të Krishtit.